Zoti Plaka, për të komentuar një deklarim të Ministrisë Mbrojtje Ruse, e cila thotë se ka fuqizuar forcat e saj ushtarake në veri dhe perëndim të Rusisë në përgjigje të një grumbullimi të perceptuar të forcave të NATO-s në kufit e Rusisë. Pra, duke që Rusia dhe NATO kanë një situatë goxha të tensionuar dhe ndezje midis tyre, sa gjasa kemi të kalojmë deri në një përplasje të një konflikt ushtarak. Kjo është edhe një mesazh i qartë pra i Moskës, sidomos pas lajmit për antarin më të ri të NATO-s. Pra, Suedin, e cilja është antarja 32 në rend, pra, të antarësimeve në NATO, por edhe kundër përgjigjen ndaj stërvitjes, ose një prej halkave të zinxhirit stërvitor që NATO ka zhvilluar për gjatë të viti në seksionin e saj më verior, pra, në Norvegji. Kuptohet Norvegjia ka një kufi relativisht të vogël me Federatën Ruse, mirë po Finlanda ndan gjitha të kufi qoftë sidomos detar të afërt pra me Rusinë dhe ajo edhe Finlanda pra kuptohet është një ndër antarët më të reja, u antarësua vjet para në prill vjet me sa di apo nëse ato procedurat dhe tashmë sikurse tash u bashkua dhe Suedia. Është një sinjal i qartë për gjithë vendet e Baltikut dhe vendet skandinave, pra se këto e ndajnë atë detë, me interesa shumë gjëra për cilat shpesh herë, sikurse tha një nga politikanët madhor nga pjesa pra kontinentale e Europës, ne nuk i kuptojmë fort të mirë ta nga Europa qendrore dhe Europa jugore, a rëndësinë e atyre që ndodhin në Europë veriore, duke i dhënë një rëndësi të posaçme pra sidomos stërvitjes së fundmit të NATO-s në Norvegji, ku kanë kontribuar sidomos me trupa ato britanike, vendet skandinave dhe Gjermania, sidomos ushtarët e Bundeswehrit. Kuptohet se këtu bën pjesë interesa madhore ruse që lidhen edhe me ato që quhet enklava e Kaliningradit. Pra, nëse do të shihim në terma gjeografik, e ndajmë vetëm 100 kilometra Bielorusin, apo dhe pra kufirin më të afër të aleatit të Rusë, po edhe të Rusisë me enklavën, le të themi në duke e shkëputur, po që në aspektin strategjik ajo është një pikë kyçe për të mbrojtur pra interesat e Federatës Ruse në detin Baltik. Shumë afër aty ndodhet, pastaj kuptohet edhe flota e detit Baltik, flota ruse e detit Baltik, pra ai gjiri i Shën Peterburgut që ndahet me Finlandën e tjera tjera dhe kjo është në vazhdim deklaratave të shpeshta që Kremlini ka bërë për të shtuar potencën ushtarake në vijën veri perëndimore, çka ndan me aleatët e rinj të NATO-s. Pra, po sikurse thash, është një mesazh i qartë, sidomos për dy vendet e antarësuara rishtas në NATO, për t'i friksuar, le të themi, për të ripar politikën e tyre kundrejt Rusisë, megjithëse dy popujt e dy republikave dikur neutrale në gradishullin skandinav tashmë kanë votuar, procedurat kanë mbaruar, kuptohet edhe me sondazhe, duhet parë që hetohet mendimi publik edhe me anë sondazhe të shpeshta, periodike, është parë që vijon të jetë pro antarësimit NATO, kështu që kemi të bëjmë politika që janë kompatibël me mendimin popullor, po jo populiste, por popullore në kuptimin e mirë të fjalës. Ndërkohë do të kemi në një komunikim të drejtë për drejtë në këtë çast me pastorin Erjon Sularin, nën kryetari i Vllazërisë Ungjillore të Shqipërisë. Përshëndetje, mirë se erdhët. Përshëndetje dhe juve, si jeni? Mirë, faleminderit. Faleminderit që jeni me Jetë Shqiptare. Ka patur shumë reagime dhe ka ngjallur shumë diskutime një thirrje e Papa Franceskut në një intervistë në një media në Zvicër, ku thoshte midis të tjerave se Ukraina duhet të ngrej flamurin e bardhë. Si e keni lexuar ju dhe çfarë do të thotë kjo deklaratë? Tani, unë mendoj që paqen, nëse ti nuk e përkufizon, do të atë nuk e gjenë. Unë mendoj që Papa Francesco është një lider fetar i madh dhe unë mendoj që për të të fituarit apo humbësit ai mendon që jetë e njerëzve janë shumë herë më të rëndësishme se sa kush fiton dhe kush humbet. Sepse në fund gjithçka e lufta është le të themi pasojë e të dy anëve, të dy anët ku luftojnë dy kanë pasojë, të dy kanë humbjet e veta, në pak apo në shumë. E qartë. Dhe unë mendoj që
Mendoj që lufta nuk është vetëm mungesa e luftës, por është kur ti brenda vetes tënde gjen forcën dhe gjen atë aftësinë për të lëshuar diçka që tjetrit të mund të përfitojë, sepse mendoj që secili prej nesh ka betejë të vetë në jetë, dhe ndonjëherë ti tërhiqesh për të marrë forca, për të vazhduar sërish, edhe mund ta bësh që mendoj që mungesa e urrejtjes dhe mungesa e... Pra pastor, kanë të drejt ata të cilët e kanë lexuar këtë deklaratë të papës si një tërheqje të Ukrainës, si një hap pas? Sepse ju po thoni që duhet të heqë dorë nga diçka që të arrijet një paqe apo një marrëveshje. Kështu që pra aq kohë sa Zelenski kishte reaguar dhe kishte thënë që ne nuk heqim dorë nga pretendimet tona. Tani, ndonjëherë tërheqja nuk është humbje, është ndonjëherë edhe fitim, sepse ne duam të mendojmë që kur ne bëjmë një lloj paqe, ne japim dhuratën e qetësisë, konfuzionit, rrëmujës, edhe betejës njeriu ka brenda vetes tij. Kështu që sa herë që ne mendojmë kjo sjell dobinë e përbashkët, edhe për Rusinë, por edhe për Ukrainën. Kështu që unë mendoj është pozitive për mendimin tim, domethënë, sepse Zoti i paqes, Zoti i nuk do të luftës. Pra ky flamur i bardhë është flamur paqe apo dorëzimi? Jo, unë mendoj që është paqe më tepër se dorëzimi. Tani paqja s'vjen nga një lloj dorëzimi, sepse ne kemi tani për disa javë kemi pashën, edhe ishte për shkak sepse ti dorëzohesh, sepse nuk bën më luftë me Zotin. Dhe atë ti bën paqen me të. Dhe paqja është kur ti ke drejtësinë në vend, kur ti bën drejtësinë në vend, atë ti ke paqen me veten edhe me Zotin. Kemi një reagim nga Zoti Vukaj në fakt për ju pastor. Një reagim, por lidhur me atë analistin nga Kosova. Po. Që Rusia do psohet, nuk është vërtet. Rusia 22-tin, 20 vitin, 22 e mbylli me rritje ekonomike. 23-shin e rriti me 3.6. Me një në rritet më të mëdha në Evropë. Pa Rusia nuk është dopsu, për kundër është shfuqizu. Më falë një minutë. Për parë se qëkojmë këtu, ju patët, Zoti Vukaj, një gjë që më thatë pak më herët, pra flamuri bardhë, qëfar do të thoshte për ta lidhur pak si që të përshëndetin dhe pastorit? Qërë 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 do të thoshte për ju? Krishti si ka thënë, bjerë i faqës tjetër. Këtu është dorëzim. Pra, një minutë, këtu do më thënë, flamuri i bardhë, Ukrajina, me dorëzu, 4 rajonet që i ka pushtu Rusia, edhe Krimet. E qartë. Kjo është flamuri i bardhë. Ndërkohë, pastor, ja pra që kemi dhe një tjetër qasje, flamuri i bardhë si dorëzim, pra jo si paqë. Është ajo që thatë dhe ju pak më herët. Unë mendoj këtë gjë që një ne mund të duam pasuri, ne mund të duam dashuri, ne mund të duam luks, ne mund të duam shëndet, dashuri, por pa paqen e mendjes dhe të shpirtit, është e vështirë, ti mund të kesh lekë, ka shumë njerëz që kanë lekë. Ka shumë njerëz që janë të pasur, kanë për shumë lekë, por nuk janë të qetë, nuk janë të paqen, sepse kush mund të blej paqen? Ti s'mund të blesh dot paqen. Sa duam ne themi, ah, të kemi pak qetësi. Jemi shumë stresuar, jemi shumë të lodhur, themi, ah, të blejmë pak atë qetësinë. Kështu që në emër të qetësisë së gjithë popullit, pra të mund të dorëzohet për të bërë një lloj kompromisi. Pastor, shumë faleminderit për këtë ndërhyrje edhe për këtë sqarim të komentit të Papa Franciskut. Faleminderit që ishit me ne. Ishte kënaqësi. Kënaqësi edhe për ne. Do të plaka, mbyllim shkurt me një koment nga juaj në lidhje me argumentin që sapo shtruam? Po ja, unë kam parë reagimet në Gjermani në aspekt, sepse lufta të jep mundësi të analizosh të shumë aspekte. Vend këtu ka edhe për liderët religjios, si kurse u deshte ndërhyrja e papës, një autoriteti i cili ka bërë një shëndrim të saktuar, po? I cili tha atë që tha pra, dhe pati më një reagime, jo vetëm nga politikanët, apo liderët, për shembull, jo vetëm palat direkt e interesuar, pra liderët Ukrainës, po edhe shumë liderët tjerë europian, ndërkohë që unë pata rastin të shihja ndryshe nga pastori, përfaqësues të, le të themi, kishës evangjeliste në Gjermani, duhet të kuptoni që besoj e dini, pra që në Gjermani, si kisha katolike, si kisha evangjeliste, kanë një rol, kanë një prezencë shumë të fortë, pra dhe në arenën politike. Ndryshe nga pastori, ato e kritikuan qëndrimin e papës, në fakt. Ky është një qëndrim disfatist, ku agresorit duhet të treguar me gisht, ndërkohë që viktima nuk duhet quar drejt disfatës, pra drejt
tundjes, si themi, valzimit të pretendozit të flamurit të bardhë, po. Por duhet mbështetur në objektivat që kam. Mirë, po duhet parë se sa realiste janë dhe objektivat e Ukrainës për paqe. Ju ke kam falni, kam parasysh tu pikat e planit Zelenski, të cilat u rishpallën fakt, i bën të ditur edhe gjatë samitit të Tiranës. Po. Sa realista janë plani ato? Unë mendoj që ato nuk janë një bazë mirë për arritjen e paqes. Për arritjen e paqes, sepse donte paqe, por pa lëshuar territoret. Ndërkohë, zoti Vukaj, e fundit fare me një fjali, kur mendoni se lufta në Ukrainë mund të përfundojë? Unë mendoj që atë se din askush. Me ajsa ju analizoni, gjukoni... Ukrajinën e lanë balt. E lanë balt. Pra, 50 sa miliard që së rolatën me lafe në Amerikë, janë bloku. Pra, Ukrajinën e lanë balt, thonë ju, nuk dhjetë se kur fund të përfundoj lufta, por Gjermania me fitoren e kujt. Gjermania premtoj raketat X u tërhoq. Me fitoren e kujt, zoti Vukaj? Si të kuj. Me fitoren e kujt do të përfundoj në momentin e që do të vi ky konflikt të mbyllet? Shiko, Rusia i ka arritë qëllimet e veta. I ka arritë. Ajo ka pushtu 4 rajonet, i ka përfshirë brenda kufirit Rusis, i qunë tokë ruse, atë e qunë popullsi, urdhoni sot kanë fillu zgjedhjet. Kështu që e ka kryer misionin, po thonë. Ajo, një minut, kja është e para. E dyta është që Ukraina nuk kërkon me hynë NATO. Ose nuk do të pranohet NATO, se për ndryshe përballet me NATO. Për ndryshe, do t'jetë një përbalje fort. Ne ju falenderojmë shumë për prezencën edhe për gjithë analizën tuaj. E vlerësojmë.